Receta për sot, buk shtëpie. Fillojmë pa humbur kohë. Së pari në inë hedhim 400 ml qumësht të ngrohur. Këtu të këqumështe, unë shtoj një lukë të mes me sheqer. Pastaj hedhim edhe majën e bukës. Unë për këtë recetë po përdor 40 gram maja buke të freskët. Ju mund të përdorni edhe maja të thatë. Nëse përgatitni me maja të freskët, brumi do ju dyfishohet më shpejt, edhe bukën e keni gati për pak kohë. Pra 40 gram maja buke të freskët, 200 ml ujë të ngrohur, pra i vakët, edhe tash i përzi me lukë që të tretet maja e bukës. Vazhdojmë kështu i përzim deri sa të tretet mirë maja e bukës. Pas e kemi gati, këtu unë do hedh edhe 100 ml vaj. Pastaj do të vazhdoj edhe do hedhi edhe mielen gradualisht nga pak, deri sa ta formojmë një brum të trash. Tash vazhdoj, hedhi mielen. Në fillim vetëm pak, e pastaj do hedh dhe kripën, një lukë të gjellës kryp të mbushur plot. Vazhdojmë i përzim mirë derisa të formohet brume. Kështu ja shtoj millin nga pak duke e kontrolluar që mos na bëhet brumi shumë i fort, por të bëhet një brum ashtu as i butë shumë, por edhe as shumë i fort. Nëse brumi ju bëhet i fort, atëherë lirish mund të shtoni pak qumësht, që brumi të bëhet i butë dhe i mirë. Do të vazhdojmë edhe përzierjen me dorë. Edhe siç mund ta vreni, brumin e kemi gati. Brumin e lëni që të pushoj për afërsisht 35 minuta deri në 40 minuta. Ju thash që me maja të freskët brumi do dyfishohet shumë më shpejt. Por me maja të thotë, duhet që të presni më gjatë që brumit ju dyfishohet. Edhe tash kështu, unë po e largoj nga ina këtu ku ka qëndru brumi dhe siç po e shikoni, vërtet është një brum shumë i mirë. Vazhdojmë tash edhe e largojmë nga ina. Edhe po e hedhim në tavolinën e punës ku do bëj edhe përgatitjen edhe ndarjen e brumet. Vazhdojmë tash, e hedhim tek tavolina. Përzim brumin pak me dorë, e pastaj vazhdojmë edhe e ndajmë në kuleç. Gjithsej nga ky brum, unë do të ndaj 12 kuleç, ose 12 pjesë. Do të munduhem që të ndajmë në pjesë të barabarta, 12, pastaj i formojmë kuleçt. Pasi kulaçin e kemi formuar, tash vazhdojmë edhe i shtypim nga pak me gishta. Ne në fakt edhe po përgatisim pitolka të vogla, kështu të rëmbullakta, që vërtet do ju shijojnë shumë. Në këtë mënyrë do t'i përgatisim 12 kuleçet. Pra 12 pjesë do i formoni kuleç e pastaj do i shtypni me dorë.
Pasi që kam përfundu me krejt kuleqt, tash këtu pasi që brumi ka pushu pak, unë i shtipi me gishta sepse më let hapen, shikon edhe ju vetë se sa let, pasi që kanë pushu duke i përgadit një nga një, edhe kështu po i shtipi edhe i la me pushu pastaj edhe për 15 minuta deri në 20 minuta, pasi që tash dyfishimi do bëhet shumë shpejt, sepse njëherë brumi veç është dyfishu, dhe presim për 20 minuta, pas 20 minutave janë fri kështu, nëse nuk ju frihen kështu mund t'i leni dhe më gjatë, që brumi të dyfishohet, deri në gjysore, e pastaj vazhdoni edhe i lym me një vezë. Pra vezën po e rrahim mirë, e pastaj vazhdojmë edhe të gjithë kuleqt, pra pitalkat i lyej mbi me vezën. Furrën e shporetit unë e kam nxehur para se me i shti me pjek bukën në temperaturë 220 gradë. Për afërsisht, 10 deri në 15 minuta ju duhet kohë derisa furrat ju nxehet mjaftueshëm mirë. Kur do të arri furra e shporetit temperaturën 220 gradë, atëherë i shtim edhe e pjekim pra bukën. Tash, pasi që të përfundoj me lyerjen, do i pjek në temperaturë 220 gradë. Unë bukën e kam pjek për afërsisht për 15 minuta në temperaturë 220 gradë. Sa po i nxjerra nga furra, tash po vazhdoj edhe i lyej me gjalp ose me vaj. Pak vaj edhe i lyni kështu mbi, që korja mbi t'ju zbutet. Si do të duket buka, do t'a shikojmë tash dhe ju them se vërtet do të bëhet shumë e butë dhe shumë e shishme. Kështu e leni bukën që të qëndroj për 10 minuta deri në 15 minuta edhe pastaj e shikoni se sa e butë që bëhet. Edhe korja mbi do t'i zbutet. Shikoni edhe nga ana tjetër se sa e mirë që është bërë, pra është pjek mjaftu e shumë mirë, edhe vërtet është shumë e mirë. Nëse ju do e gatua një këtë recet, juve ju bëftë mirë. Është buka më e butë dhe më e shishme që mund të gatua një për familjen tuaj. Shikojmë edhe nga mbrenda se si është. Buka është pjekur shumë mirë, e butë dhe shumë e shishme. Sigurisht nëse do të aprovoni, në shkruani në koment se si është bërë buka të cilën e keni përgatitur. Me recetat të reja, shihemi së shpejti. Mirë mbetje.